Molekulat e kloridrikut rrethohen nga molekulat e ujit. Forca tërheqëse elektrostatike mes molekulave të ujit dhe të atomeve të klorit dhe hidrogenit në klorhidrik janë më të forta si lidhjet kovalente polare mes atomeve të hidrogenit dhe klorit në klorhidrik. Lidhjet kovalente polare shkëputen me çrast molekula neutrale të kloridrikut shndrojnë në ionit të klorit dhe të hidrogenit.